Raporti zonjës Dora Bakojanis është një raport i cili bazohet në shumë analiza, në shumë vizita në Kosovë, në hapa të rëndësishëm. Mirë po më e rëndësishme ati opinioni është që ai konfirmon progresin e madh në fushat të cilat janë të rëndësishme për Këshillin e Evropës. Pra demokratizimi, sundimi i ligjit, lirinë e medjave, respektimin e të drejtave të njeriut dhe të gjitha fushat e ngjashme në të cilat Kosova gjatë tre viteve të fundit ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm. Dhe me përgjithësinë më të madhe ja u them që pa këtë sukses në këto fusha, as suksesi i djeshëm nuk do të kishte qenë as për afërsisht i tillë. Është votuar në komitete të ndryshme, deri sa ka ardhur deri tek takimi i djeshëm, me votën 82% të deputetve të pranishëm të atyre që kanë votuar, duke dhënë mesazhe të fuqishme. Ndoshta një prej mesazheve i cili, në fakt dy prej mesazheve të cilat ja vlen të përmenden krahas mesazheve të përgjithshme, është që Kosova në bazë të raportit të miratuar dje, në Këshillin e Evropës duhet të antarësohet si shtet dhe jo si vend, pra si state dhe jo si country, edhe që është të hequr, do të hiqet pas pranimit fusnota në ato vende ku përmendet Kosova si shtet. Mendoj që këto janë arritje mjaft fuqishme duke pasur parasysh se sa shumë na nevojitet në politikën e jashtme të negociojmë për ditë rreth denominimeve edhe rreth flamujve edhe rreth fusnotave. Dhe mendoj që është një konfirmim i fuqizimit të subjektivitetit ton ndërkombëtar në çdo fushë. Kush janë më meritorët? Ky sukses i djeshëm ka shumë autor. Unë do doja të përmendja sot presidentin e Republikës Kosovës, zonjën Vjosa Osmani, do të përmendja kryeministrin e Republikës Kosovës, zotin Albin Kurti, do të përmendja kryetarin e kuvendit Kosovës, zotrin Glauko Njufcën. Në mënyrë të veçantë do të vija në fah aktivitetin e jashtëzakonshëm dhe përkushtimin e madh të zëvendës ministrit të punëve të jashtme dhe diasporës, zotin Kreshnik Ahmeti, i cili ka drejtuar edhe komisionin ndërinstitucional duke koordinuar të gjitha punët rreth antarësimit ton në Këshillin e Evropës dhe i cili do të ketë mundësi sot që drejtohet me fjalët e veta. Jemi gjithashtu dëshmitar që në një ditë ku sot në fakt ne do duhej të ishim duke dhënë shpjegime dhe rreth rrugës së mëtejshme drejt Këshillit të Evropës, jemi ballafaquar me një situatë kur Serbia në disa kufi të Serbisë me disa shtete të tjera kanë dalur autobus dhe automjete të tjera me udhëtar shqiptar nga Kosova, qoftë në hyrje, qoftë në dalje nga Serbia. Edhe unë jam e mendimi që një veprim i tillë e ka një arsye që po ashtu bazohet në ditën e djeshme. Jemi dëshmitar të deklaratave kërcënuese të presidentit Serb Vučić gjatë ditëve dhe javëve të kaluara, i cili ka kërcënuar jo vetëm Kosovën, po ka kërcënuar edhe partnerët dhe mbështetësit tanë që vota pozitive në Këshillin e Evropës do të ketë pasoja. Edhe për shkak se dje nuk heci as presioni dhe as propaganda në atë seancë, Vučići ka filluar që t'i jetësoj kërcënimet e ti. Në këtë kontekst e shohun ndalimin e sotëm të udhëtarve, jo vetëm në